43 artistë nga Shqipëria e bota janë pjesë e edicionit të 22 konkursit ndërkombëtar Onufri, I cili vjen si homazh për shkrimtarin Mitrush Kuteli. Kuratori Fani Zguro e ka shtrirë ekspozitën në të gjitha ambientet e galerisë kombëtare të arteve, ndërsa vëmendjen ja kushton veprës dhe jo artistit. Është e rëndësishme statusi, emri artistit, po vepra që ai realizon. Kjo është e rëndësishme. Lidhjen me Kutelin e bëjnë të harruarit dhe të panjohurit, siç është edhe 70 vjeçari nga Pogradeci Guri Bulevari, I konsideruar surpriza e këtij edicioni. Ka pasur një histori disinhije, një histori të vështirë, një histori që është lënë hije, që është përsekutuar, që është harruar. Kështu që kjo është lidhja midis emrit të tij dhe përzgjedhjes së artistëve të famshëm dhe jo të famshëm. Po kjo më pëlqen sepse është si Marcel Duchamp, një artist I cili ka ndetur në heshtje 25 vjet. Mbas 25 vjetës ka ditur të presë, mbas 25 vjetësh është zgjuar dhe ka promovuar edhe një punë të tij. Është pak a shumë histori e njëjtë edhe Guri Bulevarit, pashka se njëri në ka qenë në Pensilvani, tjetër në lindë Pogradeci. Pjesë e saj dhe dy projektet speciale, kinema dhe taksi, kjo e fundit e merë zanafilën nga projekti Zanori Anri Salës, No Formula One, No Cry Taxi. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për publikun deri në një shkurt 2017, kohë brenda së cilës do të ndahen edhe çmimet Onufrit.